fan. Kujdes mikrofonin. Ta unë kësha ba gjyshi cukin. Pas kam ashi. Jo, nuk do. Hajde, sa bile pak në rrosë, në karosë dhe ta. Pidhe. Sa bile, ma kështë ke konga e rejnë për qajpe. Ma kështë ri. Mës pa prish, qepin, mës pa prish, pëtën, mës pa prish. Më ke dosht, më ke dosht, më ke dosht, më ke dosht, më ke dosht. E dit vjen me mshkru kur jam online. Oh my god. Më ka të mami që ti s'ka tjetër. Në me më do dhe ta lëshoj. Më qëmë rehati. Dhe... ka dre, më ka mërmollë me thonë, ka dre. Shqipe! Qa me thonë për Shqipën, qa me thonë, hajde. Sugar daddy! Kishe na po dukni. Miss sexy. A shumë në më të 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 Vesh pak. Kretori! Kretori! Kjo është kretori! Miss Zhorma! Qika, që ma shumë s'ka ka deri sash, dhe me thonë si zgota, thoi shumë se e, që ma si s'ka asë këse, më falni. Nga ndarja jonë, kaloj një jetë. Pararara, gjoj për to! Lëllë! Luj për to! Po, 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 kena lujt, kena shrit. Krej! Që shetë ke veru në angështë në për salon? Klak, klak, klak. Që e kry? Se ke ullë kry? Adri, që më ndonë për Shqipen? Zema, kom herë, Alpi, a të lalesh fitoren saltit? Ajo ja pas ka tërsuar fitoren zet! Shqipen, a je gjelose për Albën? Po. Dhe për bukurin e saj. Gjelozon dhe më thënë sharmin e saj. Dhe... Reflektimin e saj. Ja, smoj mose, veç e nga nkaj ma shumë.